Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grita Duma, ka bashkëbiseduar me banorët e zonës e Katundit të Ri mbi programin e saj afatgjatë për zhvillimin e bujqësisë dhe rritjen e numrit të vendeve të punës. Duma tha se sukses do të jetë që brenda mandatit çdo familje në bashki të ketë minimalisht një person të punësuar. Njëkohësisht, kandidati demokrate i ka ftuar banorët të bashkohen të gjithë rreth fitores së përbashkët më 21 qershor. Nesër nuk do të jetë arritje nëse me taksa do bëjmë rrugët. Nesër do jetë arritje nëse çdo familje e bashkisë Durrësit do ketë minimalisht një të punësuar. Periferia bën produktin bujqësor, jepet mundësia që produkti bujqësor shitet këtë tregu dhe për këtë do t'ju asiguroj me tre tregje të mëdha që do të lidhin këto zonat bujqësore me pikën e grumbullimit, me tregun e lëvizshëm që do bëjmë në për qytet dhe në për zona, ku do të bëjmë bashkë dhe produktin bujqësor dhe produkte tjera, do t'a qëmë se zbën produktin bujqësor drejt turizmit, do të ndërtojmë një agroturizm që e meriton se cili nga ne. Ju ftoj të ndjeni frymën e fitores nga tani deri me 21 qershor.